më tërë. Nuk du me pas kur farti a loku me ty, pa pas këtu palen e tret. A më në vesh? Qfar palet tret, njerës në gjikoni pak, pa e një normal. Unë vetë vendosi për fatin të ambre, hej. Ja! Vendos parlamenti, a më në vesh? E reagimin e këpëthir, e vjet që tash me kondër veçus në dialog. Më i gru! A thire agimin, a jo? Po, e thira, po i shlidhja në zonë. Po, që shete? Ja, ola, shta shtë mëjë vesh ma vojë. Ta ola, sunë në ta. E, e. Qo, qo shko të dhe dhe jene, hajde! Alo, ku je zemër? Që zemër në apatë e jam. Hajde, shka vëmë. Qëtu i kryu, vajtë ashtë veqë edhe pustojnë i vititrim ka metë edhe për shkojnë. Ani, hajtë, pritëm shumë. Hajtë, qëtu bëtëve. Alo. Alo, Agim. A jeti? Alo, ne qujem. Më zbaj gore, Agim. Alo, be! Alo, Agim! Mës ma nalë telefonin mës bajgore! Po hadë shpejtën shpese besniku i ka raplokit e o raplokit o bukja miti! Qka? Mihër morë për 5 dakika, amore vesh! On... Hadë bre! Zgjeta fuston kur fare. Shnosha, bu, heqe fustone, se e vesh ato të vjeqit. Qka? Ashtu? Ure të vjeqit nuk veshi. Po bëja i go. Ej, kësi. Qo i kështë e mërë të mira, kësi. Qa po thu me shku të plesh, bre? Qka? Unë e menzi mora këtë ditë lirë e ti po dorë me qu ditën me palovra të pleshve. Ska? Jo, be, jo, së në nëva sot. Nesë, në mas nesë. Kur do kismet? Heq. Ose, ma mirë heq. Heq mëre. E që apë folje dhënë, në të vinë ata, ata në të vinë vetë. Asa ata mos vinë heqë, se një që nëmi puni kam të në ditën. Kur du është, kur du krysh punë tuja? Kur do kësë me të bërë? Ha? E kutronë me në ty me shku të pleçtë? Që dhe, budalës që asë i bjenë me më, budalë me. Ma këshyri filxonin kimeti, më kishë dalë një babadimën edhe një nuse. Ha, hajde për herë, putu marë të kanona. Jo, babadimën është edhe vitiri edhe plak. E nusja? E nusja? Nusja është vdekja. Po del që i plaku, mës larti ka me dek për vitri. E mas i vitri është nesër, plaku mërët me dek sët. Pasha, zotën, për që tëmë paska thirë nona në telefon? Prise! Tha hajde, tha shpejt, tha si të dyqyrë, tha si... Më... Pa tjetër du të me shku, s'kemi qare. Që sa mire ki ka...